Buongiorno ragazzi, eccoci di nuovo. Siamo nell'unità 7 da Grande Voglio Fare, per oggi c'è il lessico da prendere. Rejmi për sërinë kapitullin 7, kur të rritem, dua të bëhem, dhe sot kemi fjalorin e ri për të marrë. Cilat janë rezultatet që ne duam të arrim në fund të kësaj ore? Imparare nuove parole riguardanti le professioni, të mësojmë fjalë të reja që kanë të bëjmë me profesionet, saper descrivere cosa si fa in una determinata professione, të dim të përshkruajmë se çfarë bëhet në një profesion të caktuar, imparare dei posti di lavoro, të mësojmë vende pune. Ok, ecco un medico per voi. E si continua. Aprite i libri nella pagina 92. Ci sono degli esercizi da fare. Hapim librin në faqen 92, kemi ushtrime për të bërë. Duhet që të stërvisim pak edhe veshin me të dëgjuar, kështu që ushtrimi i parë në faqen 92 ju kërkon: Ascolta, ripeti, analizza. Dëgjo, përsëri dhe analizo. Çfarë do të thotë analizo? Do të thotë shikoni pak mbaresat, shikoni pak emri gjinisë femërore nga emri gjinisë maskullore në njëjës. Si ndryshon? Do të kemi, dhe po e them paraprakisht, disa fjalë që mbarojnë me ista dhe disa fjalë që mbarojnë me triqe. Fjalët që mbarojnë me ista janë të pandryshueshme. Do të jenë njësoj dhe për gjinin maskullore dhe për gjinin femërore. Do të ndryshoj vetëm nyja. Il barista la barista, il tassista la tassista. Ndërsa fjalët që mbarojnë me triqe, çfarë janë? Triqe është një prapashtes që formon profesione të gjinisë femërore. Kemi pitore, attore, janë gjinia maskullore, dhe në gjinin femërore kthehen në këtë lloj forme: attrice, pittrice. Ok, dëgjojmë tani pjesën së bashku. Ok, atëre dëgjuam ushtrimin e parë, thjesht do dëgjoni, do përsërisni dhe do analizoni. Do të kaloj më pas të ushtrimi 2, faqa 92. Qëfar kemi këtu të veçantë? Këtu do të bëjmë pak lidhjen e foljeve me profesionet, pra qëfar bën një X profesion? Dhe keni më pas përkëthimin e foljeve. Opera operon, fale multa, vendos job, serve, shërben, ripara, riparon, talja, pret, dipinge, pikturon, konsegna, dorëzon, vende, shet, prepara, përgatit, aresta, areston, spenje, fik dhe kura, kuron. Ok, sigurisht në disa përkthime ne mund të kemi shqiptarime më të mira, marrim një shembull, aresta, do të thotë ndalon, mirë po ne kemi futur në gjuhën tonë më shumë në përdorim me kuptimin areston. Kështu që unë po e jap në atë kuptim që ju jeni mësuar edhe ta dëgjoni më shumë. Çfarë do të bëni? Do e bëni një rushtrimin, do bëni lidhjet e duhura të foljeve me profesionet dhe pastaj unë do t'ju vë pjesën dëgjimore ku është e zgjidhur se cila folje është e lidhur me profesionin përkatës. Kështu që mund të ndaloni pak videon këtu, bëni ushtrimin, pastaj pasi të mbaroni ushtrimin, jepni play përsëri videos dhe do dëgjoni me audio se cila është zgjidhja. Ok, unë tani po i vendos. Attività 2. Il chirurgo opera i pazienti. Il vigile urbano fa le multe. La cameriera serve i clienti. Il meccanico ripara le auto. Il parrucchiere taglia i capelli. La pittrice dipinge i quadri.
consegna le lettere. La farmacista vende le medicine. Il barista prepara i caffè. Il poliziotto arresta i criminali. Il pompiere spegne gli incendi. Il veterinario cura gli animali. Ok, atëherë e dëgjuam, besoj bët dhe lidhjet për kace, vazhdojmë më tej. Kemi përsëri ushtrimet, por në faqen 93. Ushtrimi 4, asocia le frazi, alle imagini, lidhni fjalit me imazhet. Do merrni kohën që ju duhet për të bërë ushtrimin 4, do stoponi videon, pasi të mbaroni ushtrimin jepi një play, do lidhim edhe njëherë fjalit me imazhet për kace. Besoj se nuk ka nevoj për shumë shpjegim, vazhdojmë me ushtrimin 5. Do të lidhim profesionet me vendin e punës. Në rregull. Shikojni mirë, mundoni të punoni sakt, keni marrë fjalë të reja për profesionet, keni marrë fjalë të reja në lidhje me çfarë pune bëjnë këto profesione, ku konsiston puna e tyre. Tani bëjmë lidhjet me vendet e punës. Dëgjojmë dialogun. Attività 5. Il chirurgo lavora in ospedale. La cameriera lavora al ristorante. L'operaio lavora in fabbrica. Il veterinario lavora in ambulatorio. Il meccanico lavora in officina. Il giornalista lavora in redazione. Il professore lavora a scuola. La commessa lavora al negozio. L'impiegato lavora in ufficio. L'attrice lavora in teatro. Ok, atëherë dëgjuam edhe ushtrimin 5. Besoj që nuk janë ushtrime të vështira për të zhvilluar brenda 30 minutash, do të më pëlqente që ju në 30 minuta ti zhvilloni të gjitha sa më sakt të jetë mundur. Dhe do të vazhdojmë në fund me çfarë do të kemi detyrë shtëpie. Compito di casa. La pagina comunicazione del quaderno degli esercizi. Faqa e kapitullit në të cilin ne jemi, kapitulli 7. I bie të kapitulli 7, faqa e 2, komunikacione, tek fletoria e punës. Atëherë nuk mund t'ju ajap dot me numër të sakt, sepse unë fletorin e punës nuk e kam, kam vetëm librin, dhe për arsye, për të mos ju ngatruar më tej me numrat e faqeve, unë po ju them thjesht tek rubrika, komunikacione e fletores e punës, kapitulli 7. Ok, atër, ciao, alla prossima!